Moderatorja për debatin e Luizi dhe Efit. Luizi ka mentalitet fshatëresk. Sot në emision e ftes në 5 me Bjeta Sulun u diskutua disa nga ngjarjet më pikante nga spektakli i Big Brother. Debati Efi Luiz ishte një prej momenteve kyç gjatë gjithë programit, ku mshoi mendimet se nuk do donte të kishte një vajzë si Efi që vjen nga programi i dashurisë. Moderatorja Albana e quajti të tillë deklaratën e Luizit të prapambetur, duke e cilësuar atë si një mashkull me mentalitet periferik.